Dashurmeci me kthyer në WhatsApp. Faleminderit për shoqërimin e juaj deri në këto momente. Në këtë pjesë do të flasim për festivalin e 10 jubilar të stripit dhe karikaturës. Deri më sot, organizatorët e këtij festivali kanë arritur që të krijojnë një traditë përgjatë 9 viteve të kaluara, kështu që këtë vit në edicionin jubilar të 10 të këtij festivali besojmë që do të ketë shumë rrisi e kush më së miri të na tregojë detajet, sesa kryetari shoqatës së strip artistëve Xhennet Comics, zoti Gani Sunduri. Mirëserdhet. Mirëserdhet. Zoti Gani, na tregoni çfarë karakterizon këtë vit edicionin e festivalit? Si e thatë edhe ju më përpara, është viti 10, është festivali jubilar i stripit dhe karikaturës ndërkombëtar. Kështu që këtë vit na besojmë që dhe do të kemi suksese më të mëdha se deri më sot këto 9 vitet e kaluara. Kemi edhe disa provoja të mëdha nga gabimet ose nga përmirësimet që i kemi. Do të kemi 19 mysafir në këtë festival, 16 janë të huaj dhe disa tjerët janë kosovar. Sa punime kanë arritur deri më tani në adresën tuaj? Gati 2000 punime kanë arritur në adresën tonë, prej 180 artistëve dhe prej 29 shteteve botërore. Është interesim shumë i madh i artistëve të huaj të jenë pjesë e këtij festivali? Më shumë është interesim i madh nga artistët e huaj sesa vendas dhe besoj që interesim i madh posaçërisht për të ardhur në festival. Këtë vit kemi edhe 3 artistë nga Kipria që me vetë financim dëshirojnë të vinë në festival dhe do të vinë, po ashtu edhe disa artistë që nuk kemi mujtë deri më tani të lajmërojmë, aty dikon edhe një 10 përpos këtyre mysafirëve do të vinë nga shtetet e huaja me vetë financim. Pse mendoni që interesimi i artistëve vendor është më i pakt kundër atyre të huaj? Interesimi i artistëve kosovarë është më i pakt për arsyen se nuk kanë vend ku të plasojnë punimet e tyre. Nëse janë strip artist nuk kanë vend ku të botojnë, nëse janë strip ose artist karikaturës, gjithashtu nuk kanë vend në për gazeta ditore ose në për televizione ditore të botojnë punimet e tyre dhe nuk shojnë ndonjë perspektiv për ndonjë të ardhmet e tyre dhe shumica e tyre e lëjnë këtë profesion ose këtë hobi. A është me të vërtet ka që e fështira, apo mjafton ndoshta të kesh pakës vullnet edhe të mundohesh, apo i mungon ndoshta edhe vullneti ndonjëherë? Mundësit, beso që janë mundësit mësë shumë ti, vullneti që dojrë eksiston, por mundësit në këtë ko, beso që mundësit ekonomike mësë shumë ti detyrojnë që tërheqen prej artit, jo vetëm në këtë lëmine nënt të stripit dhe karikaturës, po nga shumë lëmi tjera. Dalemi pak, zoti Sunduri, tek ana artistike. Çka më shumë po pasqyrohet aktualisht për mes stripet? Paj, në këtë kohë, posa qërisht nëse e shohim shtetet huaja, naturisht që mëse shumë të janë strip herojt që janë duke u plasur në botë. Posa qërisht tani edhe atyre është duke ndikmuar edhe filmat, si që janë Spider-Man i vetëm i këta, ato janë duke ndihmuar edhe stripit, janë duke bërë edhe një rritje të madhe të tirazhit të shitjeve. Interesimi më i madh i fëmijëve është duke shquar edhe filmen të njerëzve të marrin mangë ose diçka tjetër, dhe aty janë duke u inspiruar për strip. Do të thonë krahasim me botën ku po flitet për industrinë të stripit, mund të themi se Kosova nuk po kultivon ndoshta sa duhet, a? Nuk po kultivon, po hiq nuk po kultivon, nëse nuk ka më shumë artist, kemi mbet disa na që jemi, po fal donatorve të huaj, ato stripa që jemi duke punuar, jemi të detyruar që t'i botojmë jashtë Kosove, jo në mërenësi të Kosovës. Mund themi që ju një numër i pakt njerëzve që jeni të vetmit ata cilët e kultivoni stripin? Pak jemi, shumë pak jemi, disa jemi. Ndështë 4-5 artisti jemi kosovarë. Por, besoj që ndështë qëfar duhet të bëhet nga ana, do të ketë për nevoj për kraje institucionale, ndështë më shumë, donacione më shumë, jo vetëm të huaj e tjene vendore, apo qëka duhet të bëhet që të ngritet ndështë edhe të kene dhe vullnet njerëzit që e dojnë këtë lami i të punojnë? Besoj që njerëzit së pari duhet njeriu të relaksohet, të jetë një agjenda ekonomike mirë. Pas asaj, besoj që njeriu në kohën e lirë, më mirë do të kishte më marrë me ndonjë artë,
ose me diçka tjetër se sa të jendet në përrugë, po mendoj posaçërisht për rinin e sotme. Çdo herë ka vend për plasim. Nëse nuk ka në Kosovë, mundë me jashtë dikon. Nëse interesohet dhe nëse ka ndonjë histori të mirë, stilin e mirë e ka, ose vizatimin e mirë, besoj që edhe ajo do të plasohet jashtë. Ti kthehemi sërish festivalit, treguat që është një numër mjaft i madh i pjesëmarrësve të huaj, kryesisht nga çfarë vende vijnë ata? Na si Mysafir kemi zgjedhur nga 7 vende, duke një konsensus nga Slovenia, Bulgaria, kemi nga Turqia, Çipria, Maqedonia, Shqipëria kemi, Kosova dhe nga Kroacia. Prezreni do të mbledh këta 19 artistë gjithsej dhe do të jetë një program përgjatë ditëve të festivalit apo do të jetë ecuria? Ditën e parë do të jetë vetëm hapja, ceremonia e hapjes, shiqimi punimeve dhe prezantimi artistëve. Po në ditën e dytë, me 12 tetor, do të kemi gati tërë ditën një puntori të stripit dhe karikaturës, me debate të disa artistëve, dhe kemi posaçërisht një debat shumë të interesant nga teologia e stripit nga Maqedonia, Ivana Apostolova, që do të na prezenton edhe stripin e saj dhe lidhje me stripin në botë dhe në rajon. Okej, edhe besoj që është goxha fështirë të realizohen këto festivale ku po thuhet që vazhdimisht ka pak mbështetje, ndoshta keni pasur vështirësi në realizimin, edhe pse festivali ka arritur në edicionin e tij jubilar. Duhet të falenderojmë së pari Ministrisë së Kulturës së Kosovës, gjithashtu Komunës së Prizrenit, Drejtorisë së Kulturës dhe atyre sponsorëve të tjerë që çdo herë na kanë përkrah në këtë festival. Nuk kemi shumë ndoshta vështërsi, po është vështërsia që na jemi në atë rrugë që më së shumti të plasojmë të rinjt të kultivojnë me këtë lëmi, të jenë në njohuri me stripin dhe ose të punojnë diçka në lidhje me stripin dhe karikaturën. Edhe në këtë edicion, çka do të ketë diçka të veçantë që do ta karakterizojë si një edicion jubilar festivalin? Kemi shumë programe të veçanta, nuk mund tani të zgjidhim të gjitha. Është mirë që sa më interesante. Mirë që nëse ka dikush kohë, besoj që edhe rinia më së shumti të vinë të vizitojnë përgjatë ditëve dytën dhe të tretën të festivalit. Janë punëtori shumë të mira, ku posaçërisht do të ketë edhe një prezantim nga një strip artist nga Serbia që do të na prezantojnë se si vizatuar portretet dhe si vizatuar stripi ose përpunimi stripit si do të bëhet. Në këtë, si ta quajmë liber, përmbledhje të katalogut të festivalit juaj, kemi fotografi të ndryshmet, cilat keni nga punimet, nga mbledhjet e juaja, përgjithsi, si veçoni ju ose si do t'i përmbledhjet gjithë këto 10 vite punë të këti festivali? Kanë qenë përmbledhshme, kanë qenë do njerë të lezetshme? Gjdo erë janë të kënaqëm dhe jemi të kënaqur me këto. Kemi suksese për ato dhe ndihemi shumë të mirë që deri në edicionin e 10 mundëm të arritëm. Është vështirë sot nëse krahasojmë shtetet për rreth që nuk janë shumë festivale që kanë mujtë të arritë deri në edicionin e 10. Shumica festivale kanë përfunduar aty dikon dytën, tretën. Po duhet të falenderojmë vullnetit tonë dhe ekipit tonë që kemi mundur të arrim deri në edicionin e 10 dhe besoj që edhe kjo do të vazhdojnë edhe më tepër. Tu po është edhe një shkrim për juve, ku tregohet që në vitin 1997 thotë se ka publikuar karikaturën e parë në gazetë editore. Më bani mend këtu fillimet e juaja të punimeve të karikaturave? Po, kanë qenë vitet shumë të mira, si rinja ashtu, me siguri kam filluar si të vizatoj me karikatur, e më vonë e pashë që jam edhe më i saktë në anatomin në njëriut dhe kalova në strip. Stripping ndalohet nga karikatura, në karikatur nuk ke nevoj të dish shumë anatomin në njëriut, ose natyren, diqka tjetër, backgroundin të themë. Por në strip duesh më shumë të kesh një huri lidhe me anatomin dhe me background-in ose
jetën e përditshme. Okay. Edhe për fund, si Sundurit, përmendim edhe disa prej emrave, ndoshta më speciale që do të jenë pjesë e festivalit. Në këtë festival. Nga vendet e huaja, po. Po, kemi zotri Milan Alashevicin nga Slovenia, që është një ndër karikaturistët e njohur botëror, ku deri më sot i ka mësu 230 çmime botërore. Është për neve një rast shumë i mirë që kemi sjellur disa artistë që kanë më së shumti çmime botërore në lëminë e karikaturës. Për fond, keni diçka për të shtuar, për të bërë ndoshta thirrje shikuesve, do të jetë i hapur festivali për të gjithë? Festivali është i hapur për të gjithë dhe kush do të ketë kohë, kishte mirë të na viziton. Është kënaqësi të jesh në festival dhe dua të falenderoj përsëri të gjithë donatorët dhe posaçërisht mediat kosovare të gjitha. Faleminderit edhe një herë, suksese në këtë edicion, paqe edhe shumë edicione të tjera. Faleminderit.